doja shumë që në vitin 2021 kur përfundon moratoriumi 5 vjeçar, të rikthej moratoriumi për 5 vjet tjera. Kështu është shprehur ministri i Mjedisit Blendi Klosi nga Divjaka, ku shpjegoi se flora dhe fauna shqiptare ka ndryshuar krejtësisht dhe sot kemi një numër të konsiderueshëm shpendësh, por edhe kafshësh të tipeve të ndryshme që vazhdojnë të jenë shumë të populluara në vendin tonë fal moratoriumit të gjuetisë. Unë do të lobëj fort që në vitin 2021 ne të rivendosim përsëri moratoriumin 5 vjeçar të ndalimit gjuetisë dhe së bashku me moratoriumin për ndalimin e prerjes pyjeve, të jemi në një vend i cili mbron në mënyrë të theksuar natyrën shqiptare. Në Divjak, tha ministri, është krijuar një ambient jo vetëm turistik e që vizitohet nga mira pushues, por dhe një ambient shkencor si kurse është spitali i shpendve, një investimi përbashkët me organizatën e kombeve të bashkuara, PNUD. Klosi shtoi se betejë për rivendosjen e moratoriumit të gjuetisë duhet të jetë një bisedë intelektuale dhe një debat që duhet të përfshijë të gjithë ekspertët e fushës.